Ishte një ditë e zakonshme birë, 31 koriku i vitit 2004. Ishte dita e fundit e një muaj. Unë unisa për në punë, si çdo ditë, drejt krujës. Gjithmonë duke menduar se edhe ti sa po kishe zbritur nga dhoma jote, i freskët dhe i bukur. Sa po kishe hipur mbi motorin tëndë, për të shkuar në universitet, tek auditoret dhe shokët. Mbase ishte një ditë e bukur, e mbushur plot e përplot me diellin e bardhë mesdhetar mbi qytetin e Napolit. Sikur ti kishin në dorë nënat trillet e motit mbi tokë, s'do të kishte gjë tjetër veç diellit. Por nënat në dorë kanë vetëm motin e zemrave, ku digjet dielli i madh i dashurisë. Një diell që nuk perëndon kurrë për bitë. Gjithmonë përpiqesha ta gjeja me mend ku ishe këtë qast, ti Erioni im, në cilën rrugë, cilën kthes po merje për të dalë para sheshit të universitetit. Nuk ishte veç se një ditë e zakonshme, dita e fundit e një muaj, dhe do t'ishte përjetësisht kështu, si kur t'mos kishte rënë ajo zile të mershme telefoni, ajo zile kopzes, që thëriste të çaj më dysh, zemra e një nëne. Ajo që kishte ndodhur për mua birë, ishte si fundi një bote. Ishte një lloj sikur në zemrën time të kishin hyrë një herësh 100 tigra. Njësoj si të më kishin futur në zemër një grusht qamash të thërmuara me gur. Një gjë që nuk mund të thuhet dot me ushtrit e pafundme të fjalëve. Zemra jote eri rrita akoma. Nuk jepej ajo zemër e re dhe trime. Punonte ajo zemër rebele dhe pse nuk merrte më asnjë komand nga druri. Pase punonte që pransaj të arinim ne, unë nëna jote dhe vëllai yt i vogël, Loreni. Ne erdhëm ta dëgjonim edhe një herë atë zemër të gjerë, që e njihnim pash më pash të dy, nga një ricep në tjetrin. Atë zemër të bukur, plot ëndra, që bënte dritën e jetës sime birë. Erdha birë, të t'jepja gjithë shka që të duaj, vetë frymën e nënës. Po ty të duhej diçka që nuk mund të bëj më, birë. Të duhej truri, që kishte humbur dritën e madhe të kësaj bote. Nuk ishte shumë për të menduar, birë. Por na kërkonin që ajo zemër të rihte. Pa çka se në një trup tjetër, ajo do të ishte zemra jote. Do të trokiste nën këtë qiell, sekond pas sekonde, së bashku me zemrën e Lorenit dhe zemrën time. Do të ishin bashk, ashtu si që kishim dashur të rjetën tonë, ritëm për ritëm, si tre orë të gëzuara që e mbushin me muzik gjithë botën. Prandaj tha pone madhe edhe Loreni kur e pyeta. Jam i lumtur nën, nëse në këtë botë do të ra akoma zemra e erit. Që mund të bëni më shumë, se sa ta mbanim praneshat zemër, të zgjoheshim, dhe të binim me mendimin se në këtë botë vazhdon të ushqej jetën edhe zemra e Erionit. Kjo është detyra e çdo njeriu birë, të mbajë sa më fort gjallë jetën. E tërë Italia përmes shtypit u përgjërua për aktin ton birë. U ndje krenare për ne, dhe ti mbushe faqet e gazetave dhe qelqet e kaltrat e ekraneve. Fytyra jote e bukur buzqeshte që andej, ndërsa merrte falënderime prej miliona italianve. Ne duhet të ulim syt me turp për para këti gjesti. Shkruante një gazet duke kërkuar ndjes, birë, për ndo një sjellje të nxituar fqinjësh. Kishim dhën dashuri prej shekuish, birë, dhe dashuria midis fqinjve është më shumë se një detyrë. Italia të kishë dhën bukën e saj dhe diellin e dijes. Dhe ja, tani po i jepje ti tër zemrën. Deri natën vonë, ambasadën tonë binin telefonat pambarim.
tani zemra jote, që bërë ambasadorja më e re e Shqipërisë, në një vend që Zoti na i ka caktuar ta kemi fqinjin tonë të dashur. Gazetat italiane shkruajnë që ne jemi bërë me turp, ne duhet të uni sytë për para këti gjesti human të jarëzakonshëm të një nënë e shqiptare të cilën e bratisëm dhe ajo në sfidoj me këtë gjest të jarëzakonshëm. Ka qenë nga momentet e pakta që unë jam bjerë krenar si përfajsuës i shtetit shqiptar në Shqipëri. Realisht një nga momentet e pakta. Dhe atëre kam pasur edhe përgëzime, edhe kolegë ambasadorëve të vendeve të tjera, por edhe të gazetarëve italian, edhe të ambientit me të cilin shoqërohesha. Prandaj edhe për këtë arsye ne duhet të jemi minjorse arianës. Ne kur them ne në institucionet, shteti shqiptar. Dal nga dal, filluam të mësohemi me mungesën tënde, o Bir. Zemra jote trime, na fliste çdo mbrëmje fjalë magjike për të mbajtur dhe për të vazhduar jetën. Zemra jote nuk e pranonte për gjumjen dhe thyerjen. Na porosiste që të vazhdonim për para. Ecni me mua, ecni krahas meje. Dhe ne këtë bëm, Bir. Nisemi çdo ditë drejt jetës sonë. Unë në punën time të mëparshme, dhe Loreni për në universitetin e ti, në fund të fundit, nuk bëm do një gjëtë madhe. Bendosëm të irim besnik, hap pas hapi, zemrësate, erion i ynë. Ndo një herë, kur nuk mban më diga e malit dhe është gati të përmbytet, vendosim në video gjirimet e ndarjes së fundit. Dhe nuk u besojmë syve duke parë një nga një pamjet. Je ka që mërzitur, Bir, sa nuk ishe qënë kur ndo një erë më parë. Nuk të ike nga shtëpia. Një hije mërzie të kishë plakosur sytë e bukur, që gjithmon të qeshtnin. Përse nuk të qeshtnin atë ditë, Bir? Vje bërdalë ndërsa të bëja gati ndresat. Për kulesh mbi mua, më puthje. Pastaj përkëdheleshe si një fëmijë i vogël me vëllain që nuk e hiqte kamera nga dora. Çfarë kishje, Bir? Çfarë gjëje misterioze të bëje lëmsh në zemrën e madhe? Mos ndjeje turbull një gjë që as vetë nuk e kuptoje? Dhe çfarë kishja unë që si mbaja dot lotët? Nuk ishte hera e parë që ti ike nga shtëpia. Përse nuk e pikasëm dot ato që nuk mund të shihet? E si mund ta dinim që ishte ndarja e fundit? Por jeta duhet të vazhdoj, Birim, edhe si më parë, unë vazhdoj të ndjek rrugën time, të jem balë për balë me atë që na dikton jeta. Si më parë, çdo javë, shkoj dhe jap leksionin tim në Universitetin e Vlorës, dhe ndjehem më lumtur kur jam midis tyre, më jep lumturi dashuria e tyre, pyetjet e tyre të zgjuara, apo një konsultim pas leksioneve. Më ngjanë se të gjithë kanë fytyrën dhe andrën tënde, të bëhen nesër juristë të Zotë dhe të ndershëm. Pastaj në Kruj, ditët e tjera mbushen me hallet e përditshme të njerëzve. Kur jep dashuri, e merr atë përsëri, në çdo cep të qytetit, në rrugicat e bukura të pazarit karakteristik të Krujës, ku prej vitesh i njoh dhe më njohin këta njerëz të mirë. Të kujtohet? Ta kam thënë edhe ty. Jep dashuri dhe e merr atë të dyfishuar. Ky është sekreti i thjeshtë i jetës. Ndo njëherë të ndodhë që në respekt të ligjit të dënosh një zemër njeriu. Por kur je i ndershëm dhe i drejt,
të duan dhe të respektojnë edhe fajtorët. Prej vitesh vazhdoj të marë dhe t'ja kthej dashurin krujës. Jeta jep vuajtje dhe hidërime, por jep edhe shpërblimet e saj që s'harohen kur. Në emër të bashkisë krujës, zonjës Ariana Lico, ja kërdohet titulli qytetare dhe emitent motivacion. Këshillin i bashkisë krujës. E tillë që edhe dita kur kruja më bëri bijën e saj, më dha titullin qytetare nderi. E në këtë nderim është edhe pjesa e zemrës tënde bir. Me siguri, zemra jote e ka ndjerë atë ditë dashurinë dhe nderimin që na bëri ky qytet i lashtë, më fisniku i të gjithë qyteteve të Shqipërisë. Qyteti ku bëri historinë tonë të madhe heroin kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Së bashku me mua e shqiptove edhe ti atë ditë fjalën falënderit që i dam krujës. Sa shumë shok dhe shoqe paske pasur o bir. Sa dashuri paske dhën Erioni im. Në çdo përvjetor, ata vinë te vendi ku prehesh të çmallen me ty. Asnjëherë nuk mund të përhulem birë. Midis gjithë vështirësive, vazhdoj të rritem profesionalisht, të studioj dhe të ngjitem një hap më tej. Sa herë që vinë në Itali, kam një ndjenjë të veçantë dhe më duket sikur diku do të dëgjoj zemrën tënde në gjoksin e dikujt. Eci rrugëve dhe shoh fytyrat e tyre. Dikush nga këta njerëz ka zëmrën tënde të artë, biri im. Dikush ka jetën tënde në trup. Dhe kjo është një akt i madh njerëzor, një bashkim i madh dashurie që derdhet si në enët komunikuese nga një njeri në tjetrin. Sa erdhi në Itali, nuk mund të ri pa takuar njerëzit që më ndodhen pranë në ato ditë të dhimbjes së madhe. Nuk mund të ri pa takuar dhe falenderuar konsulin ton të nderit në Napoli, zotin Claudio Panarella, doktorin Elio Bonaguna dhe miqtë të tjerë. Gesti një nëne që vendos të turoj organet e trupit të djalit saj për t'i dhënë jetë të një njeriu tjetër, ishte një gest i jashtëzakonshëm dashurie. Dhe ky gest është pjesë e njerëzve që mbartin vlera të mëdha, kulturore, morale dhe sociale. Doktoresha Ariana Lico me këtë gest tregoi jo vetëm dashurinë e madhe për djalin e saj, por mbi të gjitha dashurinë që mbajnë në gjakun e tyre shqiptarët për shpirtin e vllazërisë. Imazhi pozitiv që mamaja Erion Licos ka dashur t'i jap është në radhë të parë i lidhur me dashurinë personale, por dhe me dashurinë e vërtetë që shqiptarët e kanë pasur dhe e kanë në gjak. Dashuria, vllazëria, miqësia janë virtute universale, por gesti i zonjës Liçaj ishte një gest si shumë të tjerë, por me një vlerë të madhe morale. Il gesto della signora Liçaj è stato uno dei tanti, ma di grandissima portata morale. Dhurimi organeve është një shprehje dashurie,
do të urosh organet e njeriu tëm të dashur, i cili fatkeqësisht nuk jeton më, do të thot t'i japësh jetën personave të tjerë. Dhurimi organeve është jetë, dhe për këtë arsye sakrifikohet një jetë, por në këtë rast është vdekja që dhuron një jetë. Vitet kalojnë dhe mua më merr malli, por asnjëherë nuk e kam menduar se ti ke ikur një herë për gjithmonë, asnjëherë, derisa zemra jote rre dhe jeton. Edhe vazhdoj si më parë, që për çdo vit të mbledh të dashurit tan në ditëlindjen tënde, sepse ti nuk ke ditë vdekje, bir, ke vetëm ditëlindje. Sepse këtu e vërteta, nga saj që ka ndodhur, është ka që fuqishme, sa fjalëve u merën këmët, ky dhurim zëmre që bën një nënë shqiptare, është një legende pashoqe, ajo është vijim i baladës e Rozafës, që sakrifikon fëmijën për të mëritur kështjela. Ajo është vijim i nënës së madhe Terezë që u bënën e njerëzimit. Zemra jote, vetëm sa ka ndruar pak vendin e saj, është nisur në rrugën e dashurive të mëdha, të dashurive sublime. Zemra jote është me fat, është një zemër e madhe ambasadore. Qofte bekuar ajo zemër në jetë jetëve, o biri im. Falenderoj shumë që keni ardhur. Kjo drek nuk duhet të quhet domethënë një drek hidhërimi, një drek gëzimi. Është ditëlindja e vllajit, zëre se i bëm një dasëm, mirë se erdhët dhe gëzuar gjithë. Faleminderit.